shënohet një tjetër konflikt mes majorancës dhe opozitës. Partia Demokratike akuzon kryeministin Rama se ka, ka shkelur marrëveshjen dhe traditën parlamentare, sipas cilës propozimin për kandidaturën e avokatit popullit i takon opozitës. Në një reagim shpërndar mediave, në nën kryetari Demokratit i Paloka thotë se për të kapur avokatin e popullit, Edi Rama ka shkelur ligjin dhe procedurat parlamentare. Sipas tij, kur Edi Rama ishte në opozitë pa të një marrëveshje dhe avokati popullit u zgjodh në selinë e Paloka kërkon respektimin e kësaj marrëveshje duke lënë pd propozimin e kandidaturës për avokatin e popullit.